Këshilli Bashkiak i Ballshit ka nderuar Feçor Shehun, ish ministri i Brendshëm në kohën e diktaturës, me titullin qytetar nderi me motivacion për merita në luftën dhe për kontributin në krijimin e shërbimit sekret në Shqipëri. Vendimi u mor pas një propozimi të veteranëve të Mallakastrës, që u konkretizua me votën e 9 këshilltarëve të djathtë në këtë këshill. Por ky vendim u ka kushtuar funksionet partiake dy këshilltarëve demokrat, atij Artur Shehu dhe Mirela Muça. Krerët drejtues të Partisë Demokratike në Ballsh, teksa janë distancuar nga kjo vendimarrje, e kanë cilësuar një herë azi zgjedhje individuale të këshilltarëve. Edhe në qoftë se brenda në vendimarrjen e këtij vendimi mund të ketë përfaqësues të djathtë, to janë vendime personale që i kanë marrë, sepse nuk ka një vendim politik, dhe ky nuk është zëri dhe nuk është miratimi i Partisë Demokratike Djeks Mallakastër, absolutisht jo. Unë distansohem për çdo veprim. Veprimi është individual, nuk ka veprim politik në këtë rast. Por pas këtij reagimi të strukturave drejtuese të Selis Blu në Ballsh, kanë reaguar edhe dy këshilltarë demokratë përjashtuar. Ata pretendojnë se kanë votuar vetëm për ndihmat ekonomike dhe se nuk kanë dëgjuar asnjë emër si propozim për titullin qytetar nderi të Ballshit. Mbledhja e zhvilluar 2 ditë më parë ka pasur prezencën e 9 këshilltarëve, mes të cilëve 7 të spektrit të djathtë. Të majtët prej 2 vitesh nuk janë të pranishëm në mbledhjet e këtij këshilli, e vetmja socialiste e pranishme në mbledhje ka qenë kryetarja e këshillit.